Presidenti është faktor uniteti dhe udhëheqë politikën e jashtme dhe sipas detyrës kushtetuese ati i takon që të përfaqësoj Kosovën jashtë dhe të përfshihet në procese. E dyta, presidenti tha që ka një përvojë të shkëlqyeshme me negociata, që nga Rambujeja procesi i transformimit të UÇK-s në trupat mbrojtëse të Kosovës, pastaj procesi i Vjenës, procesi i shtetëndërtimit, i shpalljes së pavarësisë, procesi për mbylljes së mbikëqyrjes ndërkombëtare, i ka udhëheqë këto procese dhe ka një background të mirë dhe krahas presidentit Rugova është personaliteti me përvojën më të madhe shtetëformuese dhe ndërkombëtare, por ajo çfarë unë propozoj që ky proces final i negociatave të bëhet në koordinim plot me kuvendin e Kosovës dhe të kemi një kornizë tretë në këtyre negociatave me një përfshirje maksimale të opozitës. Vetëm një qarim këtu, ju thoni që edhe presidenti që duhet të shkojë të negociojë, duhet të ketë miratimin e parlamentit, apo negociatat duhet të rikthehen parlament për të marrë fuqinë? Tani presidenti tha që ka pas kriju një praktikë shumë mirë parlamentarët që pas çdo shkurje në negociata ka raportu vullnetarisht në parlament. Tani mendoj, për shkak edhe faktit që parlamenti është fragil, nuk ka një shumicë stabile, do të ishte shumë e domosdoshme që presidenti të raportoj për një kornizë bisedimesh finale në parlament dhe parlamenti të hapë debatin dhe të jep një lloj emocioni votbesimi presidentit për mes një rezolute e cila përcakton në njërë të kjartë segmentet e këti procesi afate dhe gjithë përfiren. Domosdoshmërisht në grupet punuse duhet të hapet rruga për opozitën, sepse ka njerë dhe një zëj kundërt në Bruxelles, mbrenda shqiptarë është jashtëzakonisht pozitiv, për të parë dhe vetë Bruxelles se sa këto vendime janë të rënda mbrenda aspektit. Kështu që unë me qenë se jemi në proces final, unë apeloj për një vedije shtetërore në lidhën me dialogun, mendoj që duhet matë pa tjetër sa më shpejt një mbledhje e parlamentit vetëm kushtuar dialogut, ku presidenti duhet shpalos gjitha momentet e këti dialogut, elementet e këti dialogut dhe duhet miratohet një rezolut dhe duhet formohen ekipet mbi këshyrëse, nështë ajo qkohet në Bruxelles me ka 10-15 vetë, po ekipet që qëndrojnë mrena në Prishtinë, që janë përbëra edhe nga opozita, ku praktikisht matë një vik komunikuese me presidentin në mënyrë që të rrije transparenca dhe të ketë sa më shumë debate dhe dialogut që të arrijet kjo zgjidhja finale, cila sigurisht që nuk do të jetë një njohje deklarative e pavarësisë nga ona Serbisë. Pra unë nuk pres, nuk kam iluzion që Serbia do të nënshkruaj një njohje të pavarësisë, por do të jetë një njohje e heshtur e pavarësisë Kosovës, për shkak se marrëveshja ligjërisht e detyrueshme që duhet ta bëjë Serbia, duhet përmbaj elementet e tilla që Serbia spaku për dekada të tëra mos ta pengoj Kosovën në aspektin ndërkombëtar, dhe se çfarë do të jetë kjo marrëveshja ligjërisht e obligueshme nuk mbaret vetëm nga Brukseli, por edhe nga leadershipi i Kosovës, sa do të jetë aktiv, sa do të jetë unik, sa do të jetë pragmatik që vërtet të ndërtoj një pache për disa dekada me Serbinë dhe të mundësoj që Kosova të jetë antare plote OKB-s dhe e 10-ra organizata botërore dhe evropiane.